Egli Tako dhe Gjesti do të kurorëzojnë në martesë dashurinë e tyre brenda shtëpisë së Big Brother VIP 4. Prej disa ditësh tashmë të dy banorët e kanë pranuar se kanë ndjenja për njëri-tjetrin dhe janë deklaruar çift. Kërkesa për dasmën ishte bërë nga Gjesti, i cili lexoi një zarf të bardhë. Finalist Vëllai i Madh ka marrë në konsideratë kërkesën e Gjestit për të bërë për herë të fundit këtë sezon dasmën tradicionale të Big Brother. Sonte ka festë me të ftuar shumë special. Vëllai i Madh do kujdeset për çdo detaj, lexi Gjesti, ndërsa më pas përqafoi Eglin e cila u habit shumë nga kjo gjë. Kjo gjë shkaktoi shumë të qeshura dhe përqafime mes finalistëve.